Ditën e sotme, pamjet të reja po qarkullojnë, por këtë herë nga formati më i ndjekur i Big Brother VIP 3. Siç duket, izolimi i Ilnisës dhe Meritonit po shkon shumë mirë. Teksa qëndrojnë të shtrirë në mes të dy shtretërve, si për njëri tjetrit, Ilnisa dhe Meritoni duket se po kalojnë një moment të këndshëm duke u përkëdhelur me njëri tjetrin. Në Big Brother VIP 3 nuk përbën problem për televizionin që shfaq të tilla pamje degeneruese, duke i dhënë programit një imazh komplet tjetër dhe të ulët pa marrë parasysh se prej kujt shihen këto pamje.